në ndishtni në kanalin të në YouTube duke bërë subscribe. Rritja e pagave, sa është dhe sa do të bëtë roka e mësuesve nga data 1 janar? Rritja e pagave për mësuesit e sistemit para universitar do të jetë 15% si pas vendimit më të ri. Kështu konkretisht, paga mesatare bruto e mësuesve të shkollave nëndvjeqare nga 65.800 lek do të bët 72.100 lek, dërsa për mësuesit e gjimnazeve nga 68.800 lek, që është do të bët 75.550 lek. Duke ju referuar deklaratës të Kure Ministri Trama, tani më rritja e pagave hyri në fuqi që prej datës 1 janar 2021. Ministre e Ekonomisë dhe financave Anila Denaj, gjatë konferencës së përbashkët me Kure Ministrin Rejt Dirama dha edhe detajet se sa do të rritën konkretisht pagat e mësuazve të ke bërë edhe një krasim me sa kanë qënë ato më parë, kurse Ministra e Arsimit e viskushi për rritën e pagave u shprej se rritja prej 15% e pagës arsimtarve duke filluar që prej datës 1 janar i vitit që vjen është dëshmi reale e mbështetjes së qeverisë shqiptare ndaj kësaj kategorie vitale të shoqërisë. Fal sakrificës së përkushtimit të të cilëve përmirësohet gjithmonë tashmja dhe ndërtohet e ardhmja e on. Çfarë mendimi keni për këtë rritje pagash? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.